Kryetari i Partisë së Qendrës Serbe Zdravko Ponoš tha se letra për Kosovën, ndërgimi së cilës në botë njofton Aleksandar Vučić, se nuk kanë të bëjnë me mbrojtjen e të drejtave të shkelura të serbëve që jetojnë atje, por me maskimin që u bëri atyre në trupin e tij votues. Ai ka deklaruar se në letrat e tij Vučić do të dënoj opozitën se ka bërë zhurmë për zgjedhjet e vjedhura derisa ai po lufton për Kosovën, duke gjykuar se kjo është një farsë. Ponoš theksoi se në këtë rast Vučić ju drejtua veprimeve korrigjuese diplomatike dhe se çdo veprim i tillë Vučić ishte i dënuar me dështim. Veprimet korrigjuese diplomatike, veçanërisht në performancën e Vučić, shërbejnë kryesisht për justifikimin para publikut vendas. Si rregull ato i referohen disfatave që psoi Serbia, disa nga banimet e tij drejt për drejta, disa nga paftësia, tha Ponoš, duke thënë se si shembull për të parën janë marrëveshja e Brukselit dhe Ohrit dhe për të dytën marrëveshja e Washingtonit. Me marrëveshjen e Brukselit dhe Ohrit, Vučić dha gjithçka dhe në këmbim kërkoi vetëm mbështetje të jashtme për veten e tij. Në atë kohë ai ka njoftuar se progresi në zbatimin e marrëveshjes mes tij dhe Kurtit do të jetë pjesë integrale kapitullit 35 në procesin e negociatave për integrim europian, ka thënë Ponoš. Ai vlersoi se Vučić në këtë mënyrë i rrëzoi të gjitha përpjekjet diplomatike shumëvjeçare për të shmangur kushtozimin e rrept të progresit europian për bashkëpunim rreth Kosovës. Ai e dorëzoi Kosovën dhe na e lidhi në qafë sigur bashkëpunim për zbatimin e shtetësisë së Kosovës në rrugën tonë europiane, tha Ponoš. Ai vlersoi se burokracia e Brukselit po fillon të përpunoj kapitullin 35 në përputhje me marrëveshjen e Ohrit, të cilën Vučić e prezantoi si sukses të tij. Vučić tani po flet për disa vijat kuqe në qarqe diplomatike, askush nuk e merr më seriozisht, tha Ponoš. Sa i përket lejes për përdorimin e targave të Kosovës edhe në Serbi, ai tha se Vučić e ka përmbushur premtimin që ka dhënë paraprakisht. Më herët bëri thirrje për luftë për shkak të plakave, tani thuajse tha se është virusi më qesharak në botë, ka përfunduar Ponoš në një deklaratë për mediat.